të investojnë në shërbime shëndetësum e jetës dhe të jetësohet një gjë e tillë me mirë. Me hyrjen në fuqi të ligjit për pagën minimale, më në fund u hap rruga që edhe zyrtarisht të rritet paga minimale pas një prjetje prej 13 vjetësh. Ndërka që sot do të shqyrtojmë propozimin e Ministrisë së Financave, Punës dhe Transfereve që niveli i ri i pagës minimale të jetë 2 euro për orë pune të rregullt apo 350 euro bruto në muaj për punë me orar të plot. Paga minimale do të jetë liruar nga tatimi. Kjo është rritja e dytë e pagës minimale brenda këtij mandati qeverisës. Faleminderit i nderuar kryeministër, i nderuar zëvendës kryeministre, të nderuar kolegë. Është kënaqësi që sot para jush të paraqes propozimin për rritjen e nivelit të pagës minimale, siç e tha dhe kryeministri, pra përveç se hiqet diskriminimi që ka qenë më herët në kuadër të grup moshave, një tjetër ndryshim me këtë vendim të ri sot është edhe përcaktimi i pagës minimale në nivel të orës së punës. Zakonisht ankesa ka qenë që kur caktohet një shumë bruto për tërë muajin, pastaj është e vështirë të zbatohet puna me orar të pjesëshëm dhe kësaj ashtu edhe siç e parashikoi ligji punës, pra ne sot po e vendosim nivelin prej 2 euro për orë pune të rregullt, e që kur përkthehet për një vend pune me orar të plot, është ekuivalent me 350 euro në muaj. Normalisht që paga minimale e përcaktuar sot do të hyjë në fuqi sipas propozimit vendimit që nga data 1 tetor në mënyrë që për spaku një muaj të japim kohë edhe bizneseve dhe organizatave tjera që të përshtasin, bëjnë përshtatjet e nevojshme dhe që nga muaji tetor tutje pra do të prekin më se 150.000 të punësuar kryesisht në sektorin privat, pra të cilët janë nën këtë nivel. Gjithsesi, si qeveri edhe si Ministri e Financave bashkë me institucionet varëse që është Administrata Tatimore e Kosovës dhe Inspektorati Punës, do të sigurohemi që ligji, por edhe vendimi për rritjen e pagës minimale të zbatohet. Ju faleminderit. Kush është për? Faleminderit. Kundër? Nuk ka abstenim. Nuk ka. Konstatojmë që miratohet.